Sara dhe Bardhi shfaqen për herë të parë bashkë jashtë Big Brother VIP dhe kanë një mesazh. Sara ka udhëtuar drejt Kumanovës për të takuar Bardhin, I cili ndodhet atje për të qëndruar pranë nënës së tij. Sot çifti ka mundur të takohen për herë të parë pas daljes nga Big Brother VIP e me këtë rast Sara ka postuar një foto. Ju duam, shkruan ajo krahas fotos me Bardhin.